Në të vërtet falënderimi të akon Allahu të atë falënderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe pa që kërkojmë, dëshmojmë sa të cilin e ka drejtu Allahu më nushë, nuk ka që një mbo që të humbë, dhe i cili ka humbër për shkak më katëve të veta, nuk ka që një mbo që të drejtoj veç Allahu të më nushëm, dëshmojmë dhe vërtetojmë se Muhammedi i biri Abdullahit, nifi Abdul Muttalibit, është robi dhe i dërguari Allahu të më nushëm, e ka përzjedhur atë për të përcjellur mesazhin më të lartë hyjnor islamit dhe e ka përcjellur atë ashtu siç dështet vetë Zoti gjithësisë. Allahu i manushëm urdhon e thonë Kur'an, thuaj, pra për t'i sfiduar politeistët dhe mohuesit dhe përgënjeshtruesit ndaj pejgamberit Muhammed a.s. i sfidoni më njëtë drejt për drejt dhe ju thotë, kull, inna ma a'idhu kum bi wahida. Unë, pra me që keni marrë këtë qëndrimi, ju këshiloj vetëm për i gjë. En të kumu lillahi methna wa furada thumme të të fëkëru. Që të ngriheni dhe të mobilizoheni të gjithë dhe dyshe, apo edhe vetë, të me thanë në grupë, apo edhe individualisht, të meditoni, ma bi sahibi kumin gjinnë, dhe dijeni se nuk ka, pra me i fjallë shoku juaj, ose i dërguar juaj, nuk ka gjindë, ose nuk është me i fjallë, pra nuk fletë për i magjisë, ose për shkak me i fjallë të gjindë. Normalisht, tema për cilën do flasim dhe do ndalim i sot, nuk është pjesa e dytë e këtij ajeti. Edhe pse pista e kësaj hutbe është ky ajet kuranor. Por do të flasim për atë që shumë dietar në aktualitetin ton e kanë quajt ibadeti i braktisur, pra bëhet fjalë për meditimin. Po ti referohemi këtij ajet kuranor del panë përmjet këtij ajeti të begat se meditimi është mekanizmi kryesor për të arritur tek të vërteta të mëdha. Për të thënë krahun tjetër, sa më i pastër dhe i drejtë dhe i sinqertë të jetë meditimi ose të mendumit ose të vramit e mendjes kur thot populli, aq më e madhe të ditë mundësia për të arritë tek të vërtetat. Dhe sa më e rëndësishme të jetë çështja për cilën mobilizohet njeriu për të medituar të, aq më i lartë do të jetë niveli i konceptimit, identifikimit të vërtetësisë për cilën ky njeri po mediton. Në krahun tjetër, një nga arsyet kryesore, sepse njeriu ri larg të vërtetave, dhe kur themi të vërteta, flasim për ato të vërteta që janë të qarta, mbi të cilat Allahu mënduesi më ka ngritë jetën e kësaj bote dhe botës tjetër. Një nga arsyet kryesore, pas kaderit Zotit, sepse njeriu ri larg këtyre të vërtetave, është arsyeja se njeriu nuk i jep kohë vetes me meditu, me mendu, me u thelu, me i than vetes në i moment saktu, me i fjat ditës apo t'javës, ndalu pak, dhe medito në marrëdhënie tuaja me këto të vërtetat mëdha që kanë bërë lidhje me Zotin, me veten, me dynjan, me ahiretin, me prindrin, me familjen, me fëmijët, me brezin e ri, me brezin e vjetë, me gjendin e popullit tënde dhe të vendit tënde, të fest tënde dhe me gjendin e edhe të botës. Do me thanë, nëse njeriu do të mobilizohet si shtam pak mësi për me pastërti dhe me thellësi dhe do të krijoj kushtet vetes periodikisht me meditu dhe me evra mendjen, do të kishte mundësi me shpëtu nga kthetrat e zhvillimeve intensive të aktualitetit që ja shkëpusin vëmendjen njeriu përmledhazi me thanë nga vetja e vet ose nga substanca e tij ose nga thelbi dhe nga shpirti i tij. Allahu manushëm e ka kriju njeriu prej toke dhe prej shpirti. Pra prej dheu dhe prej shpirti, pra prej trupi dhe prej shpirti. Pra elementit e ty janë dy, pra nga dy elemente kryesore, elementi toksor dhe elementi qelor. Ky toksor e tërheq nga vetja, dhe qelor e tërheq nga vetja. Mi po që njeriu tri gjithmonë me qeloren, do me tha me qëllimin e eksistencës me Allahun e manushëm, me faktin se çdo ditë që kalon shkon drejt Zotit gjithësisë për të takuar me Allahun e manushëm, ai duhet i rezistoj këtij elementi toksor i cili përbohet nga disa nën element. Nën elementi i parë janë qefet e trupit ti, pra epshet e ti. Elementi i dytë është angazhimi me këtë botë, sepse ne jemi kriju prej tokë dhe Islami nuk na fton ne me u largu nga dynja, sepse prej dynjaje jemi kriju, në të po jetojmë dhe në të na kërkohet me realizu qëllimin e ekzistencës. Por, është problemi gjithmonë i ekuilibrit.
Dhe element tjetër shumë i rëndësishëm është me një fjalë, çështja e cytjeve të shejtanit. Cytje të cilat nuk e japin efektin e vet vetëm pasi njeriu ka filluar ta humbi ekuilibrin mes lëndorës dhe shpirtërorës. Pse? Sepse në asël inna kejde shejtani kanë dhaifa. Përpjekja e shejtanit është e dobët. Pra realisht është gabim shumë i madh që një di njeriu me jashtë besimtarët i atribuojë shejtanit mallkush, shejtani mallkush, shejtani mallkush. Thot pejgamberi alayhisalatu wassalam, kur njeriu ose besimtari e bëhet objekt bisedë shejtanin për dështimet e veta, shejtanit i bëhet zemra male dhe bëhet sa mali i Uhudit nga gëzimi, sepse e ke faktorizuar. Dhe kur i ndodh ndonjë gjë besimtarit, rrezohet ose pengohet dhe thot bismillah, shejtani mallku bëhet sa një grim, sa një miz. Pse? Sepse e ke defaktorizuar, e ke nxjerr nga llogaria. Dhe ja ke atribuuar gjendjen tënde Allahut mënush. Mirë po, për t'i shpëtuar këtë gravitacioni të dheut, çka i mundson njeriu me filluesi me dhan rrugën për vendosjen dhe për rrugën e ekuilibrit, ose më drejt kur njeriu e humb ekuilibrin e tij. E humb ekuilibrin e tij kur nuk e ka mendjen tek vetja e tij. Nuk e ka mendjen tek vetja e tij. Nuk e ka mendjen tek Zoti i tij. Nuk e ka mendjen tek qëllimi i ekzistencës. Nuk e ka mendjen tek fakti që ditë për ditë po shkon drejt takimit me Allahun e mallkushëm. Nuk e ka mendjen. Dhe kjo humbje mendje e vjen si pasojë kujt? E angazhimit jo të ekuilibru me këto elemente toksore. Pra ne dhe Allahu mallkushëm asaj që quhet në Kur'an et tedhekur apo e dhikr, pra për kujtimi, për mendja, i kushton Allahu mallkushëm se vëmendje të veçantë. Mi po në i moment sa këtu, robi mund të cënoj këtë ekuilibrin e ti. Ma dhe në momentet sa këtu mund të shkoj në teskaj, këtë ekuilibrin në aspektin e prishjes. Ku është ajo pika e filimit për të rikthyer edhe njëherë ekuilibrin? Momenti ku njeriu vendos me meditu. Sepse meditimi është farë. Meditimi është fillimi i procesit të bërjes llogarive dhe bërjes së inventarit të vetes. E keni parasysh një tregtar që ecën kutru? Populli thot uj ku ecën kutru. Përfiton një tregtar që ecën kutru, vetëm kapet investo, kapet investo pa i bë llogarit, hyrjet dhe daljet. Në fund si i del hesabi? Vallahi thot unë jam lodh, kam punu. I Allah hesabin si e ke. Do me thanë, a e ke bë hesabin si me than, apo e ke bë inventarin? Pra të meditumi tek vetja, për muslimanin është inventari i vetes. Pra kur muslimani fillon me fjalë se e vendos me meditu, do të thotë që ka fillu të i bëj logarit, do të thotë që ka fillu të bëj hesabin, do të thotë që ka fillu të bëj inventarin. Do thotë inventar, do me than sa kapital kam, sa të hyme kam dhe sa të dalme kam dhe sa borgje kam, dhe qarë investimesh duhet me bo, e tira me rakë, kështu është edhe hesapi me vetën. Do me thamë, t'ja bësh hesapin dhe logarin vetës, do të thotë t'ja analizosh të gjitha dimensionet, e mardhënjeve të njeriu pra të vetës me gjitha, ato me cilët këtë bësh, do me thamë, duke fillu që ka Allahu mënush. Muslimanit asë një dit nuk i kalon pa i bëj inventarin. Pra ne dhe Allahu mënushëm ka përcaktu 5 stacione, ku ne kthehemi her pasere, 5 stacione të domosdoshme, për besimtarin me ja bëj inventarin vetës. Vetë namazin vetë vetë është inventar. Është mundësi meditimi, namazin. Qaj kujtojmë vetës në përmjet namazin? Se ku shemi në dunja? Që jemi robë të Allahu mënushëm. Se çdo ditë që ikën me fjalën mundson çfarë, ne nuk është gjë tjetër përveç se një udhtim më tepër për tek Allahu mënushëm dhe takimin me të. Meditimi xhamati nderu i mundson njeriu që momentin që konstaton se lista e prioriteteve të tij është prish, ta rregulloj edhe një herë këtë listë e prioriteteve. Është i temë që duhet me ju kthyer her pas here. Një nga problemet kryesore që shkaktohet tek njeriu ose që ndodh tek njeriu, kur nuk i bën inventar vetes vet, fillon justifikimi i vetes, fillon të justifikohet e marr veten me të mirë me ledhatim. Asa s'ka problem këtu, po nuk ka probleme atje. Edhe mazallahu arrit puna deri atje sa që kur u hyen hak njerëzve, fillon të justifikojë edhe
zullumi që u bën, apo se e meritota, nuk ka problem. Mirja ka bë. Oha, Saddam u ka bën njerëz. Po dajm ka përgoju më. Edhe un mirja bëra që dhe fillon njeriu futet në një devamë ose në një rreth vicioz që sa më shumë rri aty brenda, aq më shumë i vështirësohet dalja. Kurse ky meditimi i pastërt i mëson njeriu që t'ia tregoj vendin vetes se ku është. Në qa pozicioni me Zotin, qa pozicioni me njerëzit, qa pozicioni me prindrin, qa pozicioni në takimin me Allahun e manush. Dhe një nga gjërat kryesore që i jep xhevap, i jep përgjigje, nëse gjithmonë ky lloj meditimi do të jetë i pastër dhe i sinqert, është ja lan momentin që takohem me Allahun e manushëm. Momenti që do takohem me Allahun e manushëm. Dhe është e çuditshme, xhamadhëve, ju ftoj që ta lexoni Kur'anin në hijen e kësaj teme ose me këtë objekt. Pra për hir të këtij objektivi. Do me thanë të studiojmë se si Allahu Manushëm e ka kriju skenën e takimit të robit me Allahun e Manushëm. Dhe realisht do gjesh mrekulli, të duket vetja sikur ti je në një skenë të qartë, ball për ball Allahut Manushëm dhe je duke folë me të. Që në momente që del shpirti nga trupi, që në momente që vinë me lajket, jeta në varë, rinjallja, do rinjallja lakuriqë, atë gjëmanë, lakuriqë. Pse e thekson këtë, Allah më nëqëm, dhe pse e thekson këtë pejgamberi alese, lakuriqë. Pse valë, edhe a ishë radhe Allah anë o arda, e tha pejgamberi, do pejgamberi, tha a ishë, nuk e kam me në kërkush aty. Likull limri, minë humje u me i dhin që e në jukni, gjdo të di, gjdo kujtë, ditë në kja medit, do të intereso vetëm kush, vetja vetë. Përfituroj vetën si kur i dugera nga i pem. Nga i pem, i dugera. E vetë me a bërë gjë për cilën ti e ke mendu kush është, si do më rrinjë aty poshtë, si do arrija aty poshtë. Edhe Kur'ani i futet kaq me detaje kësaj skene, sa që nuk le as një loj elementi pa ta sjaru, edhe të mundëson me i fja që ti të zhvishesh totalisht, nga gjithë shka tjetër përvesën nga vetja jote edhe punët e tuja që ke bo. O djalë, ajtë, ajtë se kamim, ajtë e futëm. Hap një pak që të futën njërë dhe mastrim vërë. A e të përpara. Pra Allahu Manushëm kryon atë loj skene në Kur'an. Pra ne dhe her pasere e kemi thanë, nuk e lexojmë Kur'anin për qëllimin e sevapit. Sevapi është nxitës dhe motivus. Kur'ani nuk lexohet për sevap. Kur'ani nuk lexohet për sevap. Sevapi është nxitës dhe motivus. Si puna një prindi kur fëmija e vetë bën një punë dhe ti i jep një dhuratë. Pse? Por ta inkuraju, por ta nxit që të bëj punë të hajrit më tepër. Kaq. Po Kur'ani nuk ka zbrit për sevap. Allahu më nushë kishte shumë kollaj me na fund xhenet direkt. Sevapi është nxitës dhe motivues dhe normalisht ne kemi nevojë për sevap. Por qëllimi i Kur'anit dhe çfarë që të na vetë disoj madje një nga temat kryesore të Kur'anit kush është? Është na nxit si vazhdimisht që ne të jemi të përmendëm. Dhe një nga mekanizmat kryesorë që përdor Allahu më nushë kush është? Është mekanizmi i meditimit, medito, ri me veten. Jeton njeriu 96 vjet, 70 vjet mret. Dhe fund vjen momenti si më thaj ja dorëzosh shpirtin Allahut më nush, meditim. Është rast për ta medituar, është çuditsh. Një shtet me i fjalë që ka me mira tonelata ar, ndërkohë që në vendin e vet nuk ka asnjë minier ari. I Allah gjakull dhe djersa e kujtosh ajo. Dhe gjithë ato firma që vënon njeriu në dynja, kam për t'i dalë bar Allahut më nushëm ditë në kiametit. Këto janë firma të tuja. Suleiman Kanuni, Zoti e Mëshiroft, kishte lanë emanet që kur të varoset bashkë me të varoset edhe i sënduk. I sënduk. Çudi dhe njerëzit. Edhe shkun ke sheku islami asaj kohë e thotë kështu ka lanë emanet. Me e fut një sënduk aty me vete në vorë. Me e fut një sënduk me vete në vorë. Dikush kishte mendu se aty duhet ketë në pasuri qëtren, Suleiman Kanuni, apo në testament shtirë, kura hapin sëndukën me urdrin e shekut të islamit apo të djetarit, gjenë aty brenda të gjithë vendimit që kishte marë Suleiman Kanuni, i kishte kërku firmë shekut të islamit apo të djetarve. Dhe me thanë këtë lej vendimi që du me e marë, a është vendim me në përputhje me urdrin e Zotit apo jo? Sepse këto vendime që marri ditën e kiametit kam për të mdalë me fjalë dëshmitar kundër meje ose pro meje.
Njerëz që ja kanë bërë hesabin, punë vetë vetëm me Allahun e manushë, prandaj dhe kanë ngjerë në mendjen e historisë ose në kujtesën e historisë me kaq lavdimi i fjalës gjithmonë gjithë njerëzia bën dua dhe lutje për ta. Për shkuar drejt fundit, realisht në këtë aktualitet xhamatin ndërru ne kemi shumë nevojë për të medituar. Shumë nevojë për të ndërtuar me veten. Shumë nevojë për të analizuar marrëdhëniet me Allahun e manushëm. Shumë nevojë për të medituar rolin ton që kemi në dynjë dhe misionin ton që kemi në dynjë. Shumë nevojë kemi për të medituar për gjendjen e popullit ton dhe të fesë ton. Shumë nevojë kemi për të medituar për të ardhmen e brezit të ri. Shumë nevojë kemi shumë nevojë për të medituar veprimet tona se si i bëjmë. Aktualitetin në cilin ne jetojmë ka një problem të madh se e ka bënë njeriu bashkohor të bi pre e spontanitetit, çdo veprim spontan. Si puna e centrifugës. A, kjo jetë me i fjallë është bërë kaq intensive sa që e bërë si centrifug. Të futat i brenda dhe ti me i fjallë vej moment rezistore, rezistore dhe të me i dërzosh. Opa, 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 dhe s'diku përfundon. Ndërkohë me i fjallë, vjen besimtari, faktorizon besimin e ti, marrëdhëniet me Allahun e mënushëm, namazin, kujtimin e vazhdueshëm për, takimin me Allahun e mënushëm dhe ja bën hesapin çdo veprimi. Dhe muslimani, si thot pejgamberi alayhisalatu wasalam, la takunu imma'a. Mos u bëni konformist, pa njerëz të verbër. Ima është si puna ati kalit, që i ka dy, kërë prasysh ati kalit që do me e që vetëm drejt, ka dy pengesa, një djatas edhe një majtas. Edhe vetëm e lunë, me feja lunë freni i zotë i vetë. Sot për kam besa se mos u bëni si kjo gjendje. Dhe mos thoni që nëse njerëzit do bëjnë mirë, do bëjnë mirë edhe ne me ta. Nëse njerëzit do bëjnë keq edhe ne bashkë me ta. Jo, muslimani ja bën llogarinë çdo veprimi, çdo fjalë, çdo gjesti. Çdo pozicionimi. Sepse ka një standard fuqishëm që është çfarë? Kënaqësia e Allahut mënushëm, për tek e cila udhëzohemi nëpërmjet kujt? Nëpërmjet urdhrit dhe ndalesës së Allahut mënushëm. Dhe kemi një mësues të madh, që është profeti Muhammed alayhisalatu wassalam, dhe kemi një përkujtim gjigant të pamohueshëm që është dita e Kiametit dhe takimi me Allahun e mënushëm. Dhe kur njeriu e fut veten në këtë shkollë, domosdoshmërisht ai do meditojë. Dhe në momentin që ushtron meditimin me pastërti dhe me kthjellësi, e para gjë do ditë t'i tregoj vendin vetes, do ditë përcaktoj pikat e forta dhe pikat e dobta, dhe në krahun tjetër do ditë ta masi hapin e vet me kutin e sakt. E kulu ma tesma'unu wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fillojmë me emrin e Allahut mëshirues, mëshiplotit, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhisalatu wassalam, familjen e tij, bashkëshortit e tij dhe gjithë ata cilët e pasuan dhe do ta pasojnë deri në gjykimit. Ne sot jemi 2 ditë apo 3 ditë përpara fillimit të shkollës. Dhe kemi qenë në këtë pozicion një vit përpara, iku një vit o xhamat. Edhe ne me fjalë jemi një vit afër Zotit. Mirë po, realisht, si me thënë, sa herë kalojnë vite dhe vjen ki pozicion, aq më tepër shtrohet pyetja ke ne si prindër, i Allah që po bëjmë me fëmijët tonë. Brezi jonë, ka fjalën brezin e triturve të moshës tonë, i del për detyrë, pra me fjalë i del për badin detyrë shumë e madhe, që nëse ka na gjë e cilas duhet i lihet spontanitetit, është pikrish kjo detyrë, o gjëman. Nëse ka na gjë që s'duhet i lihet spontanitetit, është kjo detyrë. Nëse ka na gjë e cila nuk duhet i lihet spontanitet, është kjo detyrë, është detyra e të marunit me edukimin e brezit të ri. Detyra e të marunit me edukimin e brezit të ri. Dhe nëse ka na e çështi për cilën duhet me vun ekuilibër mes dynjas dhe ahiretit, është çështja e edukimit brezit të ri. Muslimanit Allahu manduçi i ka dhënë mundësi me vendos prioritete edhe në edukimin e brezit të ri, se muslimani gjithmonë është me prioritet. Ne kemi tre çështje kryesore në lidhje me brezin e ri me fëmijët tonë. Është çështja e garantimit të jetesës së dynjas, çështja e edukimit me arsim ose çështja e arsimimit dhe çështja e edukimit. Dhe këtu kam parasysh çështjen e edukimit islam, se nuk mund të ketë edukim o xhamat. Nuk mund të ketë edukim vetëm se nën hijen e imanit, nuk mund të ketë edukim. Dikur Ministria e Arsimit të shqytet dhe Ministria e Arsimit dhe Edukimit. Sot quhet çfarë? Vetëm Ministria e Arsimit, pse? E para gjë do me ashkëput vëmendje njerëzise, nuk është problem vetëm Shqipëri, është problem civilizimi, kemi thënë. Dhe mos harojmë këtë,
paradigme, i fjallë mbi të cilin në herë pasere me i fjallë i këthemi për të logiku dhe për të arsyetu. Sepse e para gjë me i fjallë sdo që të ketë edukim. Kjo civilizim në cilin ne jetojmë, kërkon të ketë qëfarë, vetëm robot. Pra kapitalizmin vetë vetën në përmjet makromekanizmit të ti që është arsimi, kërkon të përgatis qëfarë, kërkon të përgatis thjeshtë robot për të furnizu tregun e vetë. Cili është një nga problemet kryesore me cilën është përballë aktualiteti shqiptar dhe me cilin janë përballë shumë aktualitetet e vetë Europa. Nuk ka krah pune, shikoni? Në momentin që i mungon krahu i punës, i bie mendja për njeriu, no xhamat. Pse? Sepse vetëm ajo çështje për cilën i duhet njeriu, këtij civilizimi është kush? Fabrika dhe uzina. Tregtia dhe malli. Kjo është problem. Dhe e dyta gjë, mbase e kanë kuptuar se roli edukimit për Ministrinë e Arsimit ka mbaruar, mund të ketë edukim, pra ne ka thënë ti me realistë dhe ta qujmë Ministri i Arsimit. Pyetja është mbi këbije, ky roli i edukimit. Nuk themi në xhamat ta harojmë aspektin material, se harojmë dot se duhet me ushqy fëmit. As nuk themi asnjëherë që ta lejmë aspektin e arsimimit, të bëjmë njerëzit me fjalë, ha? Nuk fton Islami për ato. Ai që thotë qoftë edhe hoxh, se s'ka ça duan dijet e dynjasë dhe të shkencës, a i është ose ignorant i madh, ose është hipokrit i madh. Edhe një për jësem. A i cili ju ka thanë, dhe mund t'ju thotë, qoftë edhe hoxh, se s'kanë që na duhet dijet e dynjas, s'kanë që na duhet fizika, e kimia, inxinjeria, ku e disë qëfar industria, a i është o gjahil i madh, o hipokrit i madh. Nëse do një shpjegime, pas të oa japë, kur të marën hytbja. Pra nuk themi me i fa që të heqim dorë nga arsimi shkencora, apo në aspektin, profesional, jo, për kundrazi, angazhimi me arsimin dhe me profesioni konsiderohet nga ibadetet më të mëdha në Islam. Daudi a.s. hatën nga çfarë? Nga produkti i dorës vetë. Pejgamberi ka qenë bëri, pejgamberi ka qenë tregtar. Sulejmani ka qenë arkitekt me urdhën e Zotit. Jusufi ka qenë administrator. Shkollë vetë vetë është Jusufi për administrim. Por a është kjo gjithçka ose kjo kur merr vlerën vetë vetë? Kjo merë vlerë vetë me i rast, nasi rast tjetër. Kur kjo është në shërbim të edukimit të brezit të ri si robë të Zotit, pra edukimin e brezit të ri me iman, me besim. Pra ne duhet me e këthy vëmendjen tonë të këbrezit i ri në këtë aspekt, o gjëmat. Her pasere, kur kontaktojme edhe në ligjeratën e për trajnime, ose më drejtë mos shkem shumë larkë, leta pysim vetë në tonë, kontakti i parë që bëjmë me fëmit tonë në darkë, qa pytje i bëjmë? Kur takohemi në darkë me fëmijët tonë, cila është pyetja e parë që ja bëjmë? A morën ai notë sot? Si ja kalove me mësime? Në kohë që është psikologjikisht, kjo është jashtëzakonisht gabim. Sepse edhe fëmia kupton këtu se shqetësimi jot kryesor nuk është ai vetvetë, por është çfarë? Ajo diploma dhe dëftesa me fjalë që do marr në fund vitit. Kjo është gabim shumë i madh. Edukativ, psikologjik. Në kohë që shqetësimi jot kryesor kur takohemi me fëmijët tonë, kush është? Pas ta pyesin për shnetin, a ke qenë mirë me shnetin? Në rregull me shnet? Ëh, ke pasur problem? E dyta gjë, me namazin si ke punë? Me Allahun e mundosh si ke punë? A ke bën ai punë të hajrit? Ai punë të mirë. Por kjo nuk duhet ngel vetëm nivelin e pyetjeve, xhaman. Kjo duhet kthy në projekt strategjik gigant parsor për ne si musliman. Por ne si musliman duhet kthehet projektin. Gjëja e parë, me çfarë fillon njeriu me ifa kontaktin e tij në dynja kur del nga barku i nanës? I japim lugën me çorba, me grosh. Jo, xhaman. Gjëja e parë me cilën fillon njeriu jetën dynja është Allahu Akbar, Allahu Akbar, krat djathën, krat majt. Ezani dhe i kameti për t'i thënë që ti ka ardhur në dynja për të jetuar me Zotin dhe si rob i Zotit. Për t'i thënë atij se gjithçka tjetër merr vlerë pas fjalës Allahu Akbar. Pra ne kërkohet mobilizim nga ana jonë. Dhe kjo nuk është çështje dytësore, është çështja e parsoreve të parsoreve tona. Edukimi i brezit ri me iman, me mësu leximin e Kuranit, me lidh me Allahun e mëndhush, me mësu jetën e pejgamberit Muhammed alayhisallam. Nuk themi që çdo ditë duhet me çu fëmin ke hoxha ose me çu me fëmë mësu fese. Jemi në këtë aktualitet dhe e kuptojmë. E pakta gjë, një ditë në javë fëmia duhet me të përdore me çu në xhami. Edhe asnjëherë o xhamas duhet me justifikuar Allah ka punë. Ke punë ti, jep ja shokut ta çoj. Bën një merad. Me pas në hall dynjaje. Me qenë me i palat, pes vetë ose me i lagje,
A çdo njëri e merr fëmin e vetë dhe e çon, a mund të koordinoj me e marr me fjalën, sot do e bëj me radhë, ti merr fëmin ton i çon në shkollë, pastaj mundet. Kështu duhet më e bëj edhe për çështjen e fesë. Edhe për çështjen e fesë, madje madje ja vlen o xhamat, me sakrifiku edhe në aspektin financiar. Jo ja vlen është domosdoshmëri shumë e madhe. Me investu këtë aspekt, a investojmë për t'i dhënë fëmis një aftësi, ose një kurs, ose një gjutë ujë? A, investojmë? Investojmë. Me adha një zanat, investojmë? Investojmë. A ka gjë më transiqme sa me qenë regull me Zotin me e marë fëmin? Me pakujt një taksi, me e qua t'i ke hoxha. Ta mësoj me i fja një sure. Ta mësoj jetë në pikambet, a.s. Ti mësoj erkanet e imanit, shtyllat e imanit e të besimit, shtyllat e islamit. Të mësoj se shumë shpejt do të takohet me Allahun e mënduhshëm. Të mësoj se ç'është halal dhe ç'është harami, ç'është e mirë dhe ç'është e keqja, ç'është tauhidi dhe ç'është shirku, ç'është fakti me fjalë se çdo ditë që na ikën na çon me fjalë drejt Allahut. Këto janë gjëra që duhet me mësu domosdoshmërisht. Mirë, po, ajo që na mundson ne meditimi, një nga gjërat që arrim nëpërmjet meditimit pas kush është, se nuk ka kohë. Një nga problemet kryesore që i mundon prindit sa i kanë fëmijët e vegjël kush është, sa i kanë fëmijët e vegjël, asë ka kohë, s'ka problem. Ndërkohë që he kur i rifet sa është i i nxehtë, xhema. Hekur rife sa është, i nxehtë. Nëse me fëmijën do punohet që në veçli për të njoft Allah, për të njoft pejgamber, për të njoft Kur'an, për të njoft halal, për të njoft haram, për të njoft faktin se takohet me Zotin, për të njoft pejgamberin e Zotit. Një nga problemet kryesore është problemi i modeleve sot. Si e shef trin ose treun, të ren, ndark nuk e shef mëngjes. Ndark e shef me shpatull për jashtë. Mëngjes e shef me kraharor për jashtë, mesditë e shef me kërthis për jashtë. Kjo e gjitha vjen si pasoj kujt, e mungesës e identitetit. Njeri u gjithmonë ka nevoj për modele. Do shef Rita Orën, Dua Lipën. Natysh, pse? I mungon modeli. Nëse si model do t'jenë nanat e besimtarve, gratë e pejgamberit, Fatime, Radiallon, Esmaja. Nëse këto do kënë si model, nuk do kënë nevoj për këto modele. Mi po identiteti ndërtohet që në veçli. I lutëm Allahut më ndihmoj që të na mundsojë të realizojmë këtë mision, sepse e ardhme e vendit tonë o xhamat varet në mënyrë të drejtë për drejtë nga mënyra se si ne do ta edukojmë brezin e ri. Edhe një herë theksojmë, e ardhme e vendit tonë varet në mënyrë të drejtë për drejtë nga mënyra se si ne do ta edukojmë brezin e ri. Dhe nëse ne majmë shpresë që mund të na edukohen fëmijët tonë me diçka tjetër përveç besimit dhe Kur'anit, edhe përveç faktorizimit rolit ton, edhe edukatorëve dhe hoxhallarëve, nëse mendojmë se do na edukoj shkolla, çfarë do të shkolla që tjetër ajo, realisht ne gabojmë shumë. Sepse imani është i vetmi mekanizëm që edukon njeriu. Gjithçka tjetër pastaj është plotësuese. Inna Allahu wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammadin fil awwalin, Allahumma salli 'ala Muhammadin fil akhirin, Allahumma salli 'ala Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Allahumma 'izz al-islam wa nassir al-muslimin wa sur 'ibadaka al-mustada'afin.